Ma për ke 50 vëqiti. Suna? 50. Da si në rruku stajt? Na drej këti mi di. Drej. A u me në Gurgani di vëtë salvesh me në mësidi. Vëtë salvesh? A u di Lurjanës e rati sapë këm, sëllu në më gjatë razi. Da tull për di Pakistan kështë vëtë. Da tull stajl vëtë? A u da tull da sëllë të kam 50 kam sëllë razi. Në sili sumë rëti? A u salvesh ja u di di bëqume. A u di Lurjanës e sapë këm, sëllu në më gjatë razi. Da delta delta shvidi ha Pakistan kja spataluna kho bad tul delta kat shvidi ji se yo kar wone ji ma khude da tul kham kabile ra gunda ko to Afghanistan am lo ka bas ko kana to je to we ko kana ka da watan zam bilkul bilkul ta kho bala khali ka tak shak khust ta shwe aw kana yu ka zima bia na je dem predi nu do kne pri khudu do no sa no si bachi kar wasi gwaadi chal talad shu kana delta pa na gwaadi alta na gwaadi na gwaadi د دې وطن څه خواږه دي پر لاس دي وطن دا خواږه دي چې آزاد وطن دي خپل کار سره کار لره چې در سره کار نشته دي خپل ژوند کوه د دې وطن دا خواږه دي